Nderuar shikues, ky është ditari orës 13 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Mesazhe të rëndësishme në samitin e dytë të diasporës, kryeministri Rama tha se shqiptarët të bashkuar fitojnë, ndërsa kundër njëri tjetrit bëhen pengesë për proceset integruese. Presidenti Thaçi zotohet se nuk do të ketë shkëmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë. Vizita e delegacionit të Parlamentit Evropian shuplak për opozitën, qeveria tranzitore dhe bojkoti shihen si sinjal negativ për BE-n. Mos më kërkoni asgjë që nuk do të pranonit për popullin tuaj, ju përgjigj Basha kritikave të eurodeputetëve se opozita po bllokon integrimin. Të nderuar shikues, ju përshëndes, por i takohemi sërish drejt për drejt me ditarin e orës 13 si çdo ditë tjetër këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim do t'informoheni edhe për të tjera pika si këto. Shtetet e Bashkuara ofrojnë 1 milion dollar për informacionet lidhur me djalin e Osama Bin Laden. Hamza Bin Laden, i martuar me vajzën e një prej terroristëve të 11 shtatorit, po afirmohet si lideri i ri i Al-Qaidës. Tirana dhe Partizani zbresin sot në fush për derbin e kryeqytetit. Skënder Gega, trajneri Partizanit, thotë se të gjitha energjitë e ekipit të tij do të fokusohen tek ndeshja me Tiranën. Ardian Mema dhe Bardhe Blut kanë marrë rezultate pozitive së fundmi në kampionat dhe do të provojnë të bëjnë të njëjtën gjë edhe me Partizanin. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, do të nisim ditarin e drekës me Marcela Karapanchun, e cila po ndjek punimet e samitit të dytë të diasporës. Marcela, kanë folur bashkëdhetarët e rikthyer në Tiranë deri më 2 mars dhe krerët të shtetit të cilët do të qëndrojnë këtë kohë bashk. Çfarë fryme ka aktualisht në samit? Çfarë detaje mund të na sjellë nga kjo paradite? Bashkimi bën fuqi në Alba, kështu ka nisur të paktën edhe me fjalën e kryeministrit Edi Rama, shqiptarët duhet jenë të bashkuar për të pasur më tej edhe mundësinë për të përballuar sfidat. Për t'i marrë me radhë një nga një citim të shkurtër të gjithë krerëve të shqiptarisë, ata të cilët në fakt kanë folur për sa i përket këtij samiti të diasporës së dytë, që zhvillohet pas atij të 2016, zoti Rama ka thënë se shqiptarët duhet të jenë të mirë me shqiptarët dhe jo kundër njëri tjetrit. Kjo frymë duhet larguar dhe vetëm të bashkuar mund të kemi edhe një sfidë të përballueshme përpara, siç është ajo e Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, zoti Thaçi, presidenti i Kosovës, ka folur për një hedhje poshtë mundësisë për shkëmbim territoresh me Serbinë, duke kaluar në trupin tim, ka theksuar zoti Thaçi, kjo gjë mund të bëhet e mundur, ndërsa për sa i përket zotit Ali Ahmeti, dhe ai ka folur edhe për gjuhën shqipe tashmë në Maqedoni, dhe për të gjitha këto do ndjekin një material të përgatitur në vijim. Shkembimi territoreve, këtë në dëgjua shumë gjatë kësaj vere. Kur nuk do të ndodhë. Për shkembim territoresh, kam folur dhe me herët. Në onën tjetër, atë që duhet të theksoj është kjo. Se shkembimi territoreve është pazar dhe askush nuk do të lejojmë që të bëj pazar me kauzën kombëtare. Ndarja Kosovës, pa shkelur mbi trupin tim, nuk do të mund të acenon kush 1 mm të territorit të Republikës e Kosovës. Askush nuk do të mund të acenoj as Trepçen, as Mitrovicën, as Ujmonin dhe as një pjesë të territorit të Republikës e Kosovës. Nderuar, vëllezër, motra, tani, patriotizmi më i madh i hyni shqiptarëve tash, të zbarkojnë me njerëz të mençur, inxhinier, ekonomist, jurist, doktor të mirë, specialist të gjitha fushave, për këtë më shumë ti nevoj sot ka atë dhe u ynë. Ka nevoj Shqipëria, Kosova, Macedonia. Sot ti ikim emocionet, ti kthehemi
racionalitetit, sepse të gjitha mundësit janë që gjërat t'i jetësojmë dhe t'i materializojmë. Mbështetja institucionale asnjëherë nuk do mungoj. Faleminderit. Më të mirët dhe fitojnë. Dhe historia e ka treguar, nuk dua të sjell këtu as Gjergj Fishtën, as Faikonicën, as Fanolin, as tjerë se çfarë na kanë thënë, por edhe sot më tregon se armiku më i madh i shqiptarëve janë shqiptarët. Ne kudo ku bashkohemi nuk na mund dot askush. Dhe së fundi, sot Shqipëria është më e mirë se ç'ishte në samitin e parë. Sot Shqipëria ka dyfishuar eksportet. Ju dëgjoni dhe ju rroganiset koka sa herë hap një televizor në Shqip, droga. Ndërkohë që në këto dy vite, po ju njoftoj, jo si pas meje, jo si pas qeverisë shqiptare, po si pas agjensive specializuar ndërkombëtare, ka ndodhur shrënjosja e gjithë plantacioneve të kanabisit që nuk erdhen me mua, por i gjeta aty ku ne filluam luftën duke e vendosur problemin në rendin e ditës. Marcela, besoj se fjalën kryesore në samitin e sotëm të diasporës e kanë pasur bashkëdhetarët të cilët kanë ardhur për këtë qëllim në Tiranë. Cilat ishin mesazhet kryesore të tyre? Në të dy kahet e paneleve, janë vetëm dy, ndërkohë që salla këtu ku mbahet edhe samiti i dytë i diasporës është i të mbushur, janë me rreth 1500 bashkëdhetarë alba të cilët janë bashkuar këtij samiti dhe mesazhet e tyre kanë qenë nga më të ndryshmet. Unë kam pasur mundësinë të komunikoj që me arbëresh pasardhës të arbëreshëve të cilët kanë 600 vite që jetojnë në jug të Italisë, kam pasur mundësi të flas edhe me shqiptar të cilët jetojnë në Itali, por që janë mësues të gjuhës shqipe dhe këto gjë gjithë bëhet në mënyrë vullnetare apo edhe me Olen Cezarin, muzikantin e njohur, ndërkohë që në podium atje ku ngjiten dhe gjithë ata kanë thënë fjalët më të mira për Shqipërinë, kanë folur për mallin që i merr për Adeun, por gjithashtu kanë shprehur edhe problematika të cilat ata kanë hasur, siç mund të jetë edhe e drejta e votës për të cilën në fund të fjalës së tij zoti Rama është zotuar në dy pika, ose do të bëhet me ose pa konsensusin e opozitës, duke i thënë të gjithë atyre që janë të pranishëm se mundësimi votës për emigrantët do të bëhet. Ndjekim një pjesë të mesazheve që kanë përcjellë bashkëdhetarët tanë në samitin e dytë të diasporës. Unë shpresoj që ky është samiti i fundit që organizohet nga qeveria, e që i dihet në ana tjetër që organizohet nga diaspora. Arsyeja pse mendoj që një samit i tillë duhet organizohet nga komuniteti jashtë vendit, është sepse kjo është mënyra vetme që na duhet me organizuar bashkarisht të punu në për komunitetin ndryshme. Ne nuk mundemi të punojmë bashkarisht kur jemi vetëm musafir. Nuk është e mundur. Ne duhet punojmë në për qytetet tona, në për fshatrat tona, në për komunitetet ku jetojmë. Shpesher më nga bëjt pyetja. Çfarë detyrimi keni ndaj mëmdhëut tuaj? Pyetja. Qa kem bëq për ven linje? Unë kam linë në Amerikë. Jam dalun prej reqit ulqinit. Për ardhën e kam prej Shkodrës. Ish vetën me fat. Ish vetën me fat që unë kam linë në Amerikë, një vend që i kam gjithë mirat e drejtat. Që mune me pëpëru për vedje për familën teme. Borgjin që e kam për vet linje, ishtë kishe ken unë i lemë vën linje. Qatë kishe kërku unë prej familës teme të kishin ken ta në Amerikë. Aqë jem dëtëru me kem bëq për vën linje në poplin tonë. Zotë ju bëkof gjithëve, Zotë i bëkof Shqipërinë e Kosovën, Zotë i bëkof poplin shqiptarë kudo që jenë në botë. Këtu të gjithë neve në ka sjell atë dhe dashuria, pasi e dimë ne të gjithë
se ma shumë se kur i duhemi vendit ton dhe do të japim gjithë fuqinë që kemi. Zhvillimi ekonomik i trojve tona është me interes mbar, kombëtar dhe parsor. La diaspora e disposta është e hapur që të impenjohet në zhvillimin e vazhdueshëm të Shqipërisë, duke marrë parasysh impenjimi ynë nuk është i lidhur vetëm me pasuritë e kulturës dhe ruajtjen e gjuhës, por në një kuptim më të gjerë, tek të gjitha ato aktivitete që mund të japin zhvillim social dhe ekonomik. Jemi të gjithë shumë të bindur që diaspora ka shumë shumë për të ofruar Shqipërisë, më shumë se sa i ka dhënë deri tashti. Muzika është një urë që lidh botën dhe nuk ka nevojë për fjalë. Kurse ne si shqiptar kemi nevojë të ta rikujtojmë Shqipen. Këtë muhabet po e hap për prindrit që me fëmijët e tyre, kudo në për botë që jeni, mos ja lëshoni Shqipen, se kjo është fundamentale, që ata gjuhën tonë ta mbajnë dhe ta mbartin edhe ke gjeneratat e tjera. Marcela, diaspora ka qenë pa diskutim fokusi i ditës së sotme, por në fjalën e tij kryeministri i vendit, a kishte ndonjë mesazh për aktualitetin në vend? E ka thyer më në fund heshtjen Alba kryeministri i vendit për sa i përket në situatës politike në vend përpos statusit të bërë dje në rrjetet sociale pas vizitës së delegacionit të Parlamentit Evropian. Sot kryeministri Rama për herë të parë ka artikuluar një ftesë të drejtë për drejtë. Zoti Basha nuk ishte i pranishëm në samit pavarësisht ftesës dhe tentativës që pati zoti Majko për t'i afruar ata në një samit të përbashkët, por një gjë e tillë nuk u realizua dhe zoti Basha tregoi edhe dje arsyet sepse nuk ishte. Por zoti Rama sot adresoi një mesazh të qartë. Kur do të flasim? Mbase na solli pak në vëmendje ato memet, karikaturat që zoti Rama i postonte her pas here në Instagram, teksa kërkonte dialog me studentët, por këtë radhë situata është paksa më e nderesh, ajo e politike e cila diskutohet dhe ka kapluar vendin në një krizë, por për këtë ka pasur ftesë zoti Rama për zotin Basha të drejtë për drejtë. Kur do të ulemi dhe kur do të flasim? Ne kemi pasur mundësi të pyesim edhe të tjerë zyrtarë të Partisë Socialiste apo qoftë edhe qeverisë, të cilët ishin të pranishëm këtu në samitin e diasporës dhe një prej tyre ka qenë në fakt edhe zoti Majko i cili e ka parë si një gjë shumë të mirë dialogun, por jo me ata të cilët tashmë kanë dorëzuar mandatin, por me ata të cilët do të vinë në parlament pa krijuar pazare për sa i përket situatës politike. Një tjetër çështje që është diskutuar në fakt edhe me deputetët që kemi pasur mundësi të kontaktojmë këtu Alba lidhet me faktin nëse duhet presidenti i Republikës të ulë në një tryezë ose jo palët politike dhe ata janë shprehur të gatshëm për secilin që është nxitës i dialogut politik për këtë situatë në vet. Marcela, le të presim për lëvizjet e orëve të ardhshme. Unë të falenderoj që sollet drejt për drejt frymën nga samiti i diasporës. Por ndërkohë Lulzim Basha nuk do të jetë i pranishëm në samitin e diasporës. Kreu i opozitës është jashtë vendit, por nuk është kjo arsyeja mospjesmarrjes. Ne kemi një borx të madh diasporës, shkruan Lulzim Basha në Twitter. Ai tha se nuk mund të pranoj përdorimin e saj si fasad nga njeriu që mbushi kampet e azilkërkuesve me 300 mijë shqiptar duke i përzën nga shtëpitë e tyre. Ja nxiu faqen Shqipërisë me kanabisin dhe ja dorëzoi vendin oligarkëve dhe krimit, shkruan Basha. Ai tha se Shqipëria ka nevojë etike për ndihmën dhe kontributin e diasporës dhe se do të punoj për ndërtimin e Shqipërisë së mundësive, sigurisë, lirisë dhe vlerave që bashkëdhe tarë tanë gëzojnë në vendet ku ata jetojnë. Nga ana tjetër, në një intervis për A2CNN, Ministri i Shtetit për Diasporën e cilësoj samitin e dytë një prov për punën e bërë deri më tani. Se përket kritikave lidhur me kostut e larta dhe organizimi, zoti Pandeli Majko pohoi se diaspora meritonte një samit dinjitos. Si pasi, ishte kursyer 1/4 e bugjetit të vënë në dispozicion. Samitin e dytë të diasporës, Ministri i Shtetit Pandeli Majko e cilëson një prov për qeverinë dhe punën e bërë deri më tani. Ndryshe nga aktiviteti i parë i cili kishte karakter simbolik, samiti i dytë pritet të prodhojë rezultate konkrete sipas Ministrit Majko. Pa rezultate të prekshme, nuk besoj se do t'ia blente që ne të mblidheshim në këtë samit. Nuk e thash t'i ftonim përfaqësues të komuniteteve, po mendoj që
komunitetet e profesorëve të komuniteteve shqiptare në nëpër botë do të vinë këtu dhe vinë pas një samiti të parë, i cili nuk mund të jetë në samitin e dytë një përsëritje të parit. Samiti nxiti kritika lidhur me kostot e larta prej 67 milion lekësh, edhe vetë pjesëtarët e diasporës i vlerësuan si tepër të fryra shpenzimet, por ministri pohon se është shpenzuar vetëm 1/4 e fondit të vënë në dispozicion nga qeveria. Unë mendoj se ky është një copëzë e vogël e asaj që të gjithë ta njerëz, të cilët do të vinë për samitin e dytë diasporës, i kanë dhënë Shqipërisë dhe ekonomisë së Shqipërisë. Kështu që nuk besoj se blend diskutohet a duhet kurseheshin apo jo. Ajo që mund të them me pak humor është që ministri i Shtetit për diasporën nuk ka menaxhuar në asnjë rast ndonjë lloj fondi, pavarësisht batutës të Edi Ramës, por e rëndësishme është që ne do jemi pjesë e mekanizmit të bërjes së transparencës. Diaspora shqiptare rikthehet në Tiranë për të gjetur qendrën e kombit në krizë, duke kujtuar se çështja e shqiptarëve jashtë vendit e gjen në konsensus politikën. Zoti Majko thotë se samiti duhet të largojë vëmendjen nga kriza. Për sa i përket marrëdhënieve me diasporën, të gjitha palët politike kanë qenë mjaft ekuilibruara. Kriza kemi pasur, besoj që kriza do të kemi edhe në të ardhmen e afërt. Ajo që na nevojitet tani është optimizmi. Është momenti të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren ton Klementina Cenkollari, e cila është pozicionuar në selin e Partisë Demokratike. Klementina, përshëndetje dhe mirë se vjen në këtë komunikim. Çfarë presim sot zhvillime nga Selia Blu në kryeqytet? Po, Alba, pritet që përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike, zoti Ivi Kanso, të drejtohet pas pak minutash Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të dorëzuar aty listën me 57 emra, të cilët heqin dorë nga marrja e mandatit të deputetit për nga lista e Partisë Demokratike. Për shkak se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kujtojmë, ka shpallur vakancat për 57 mandate pas dorëzimit që bën në grup përfaqësuesit e opozitës të së bashkuar duke hequr dorë nga mandati i tyre. Por risill në vëmendje, Alba, se në fakt janë 4 emrat cilët janë pjesë e listës së kandidatëve të Partisë Demokratike, të cilët ende nuk e kanë firmosur heqjen dorë nga mandati. Bëhet fjalë për Lefter Maliqi në qarkun e Beratit, Ligoraç Karamelon në qarkun e Korçës, Erion Picirin dhe Selami Jenisherin nga qarku i Tiranës, të cilët ende nuk e kanë firmosur nëse do të vendosin apo jo pra të heqin dorë nga mandati i tyre. Por sot ka pasur zhvillime veçanërisht nga Lëvizja Socialiste për Integrim, nga lista e kandidatëve për deputet atje, pasi janë 3 emra të cilët kanë nisur procedurat për sa i përket marrjes së mandateve, duke hedhur dhe hapin e parë që është plotësimi i formularit të dekriminalizimit. Bëhet fjalë për deputetin Ylli Shehu, i cili është në qarkun e Tiranës, kujtojmë ai ka qenë ndër radhët e Partisë Republikane deputet, por ju bashkua Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe sot ai ka plotësuar formularin e dekriminalizimit. Po ashtu edhe Aurora Mara në qarkun e Dibrës dhe Enver Roshi në qarkun e Elbasanit janë 3 kandidatët të cilët kanë plotësuar formularët, çka do të thotë se me shumë gjans ata do të pranojnë të bëhen deputet të Kuvendit të Shqipërisë. Klementina, unë të falenderoj për këtë raportim dhe për gjitha detajet që solle për ne. Në fakt, më në detaj do diskutojmë tashmë në studio, është bashkuar me ne pikërisht zoti Ivi Kaso, sekretar për zgjedhjet në Partinë Demokratike. Mirëdita dhe mirë se vini. Faleminderit. Zoti Kaso, me sa duket kur të dilni nga këtë studio do të bëni një lëvizje tjetër, e cila është drejt KQZ-s. Është dorëzimi i kandidatëve, të cilët nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë kontaktuar si kandidatë të cilët ishin vijues në listën e paraqitur nga Partia Demokratike dhe partitë tjera aleate. Dhe u është kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve plotësimi i hapi parë, le të themi, për marrjen e mandatit, plotësimi i deklaratës së dekriminalizimit, por janë kandidatë të cilët kush në mënyrë publike dhe kush jo kanë shprehur vullnetin e tyre për të mos ta marrë mandatin, kanë firmosur dorëheqje të parevokueshme nga e drejta për të vijuar procedurat për të marrë mandatin, të cilat janë administruar pranë Partisë Demokratike dhe të cilat do të dorëzohen sot, le themi, deklarata nominale se cilit kandidat në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë, procedura e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve mbetet e njëjta, si me kandidatët e parë, tashmë lista shpall vakanca dhe vijon të spostohet, apo jo? Atëherë, Kuvendi ka njoftuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për shpalljen e vakancës, pra le të themi që momenti lënjes mandatit i ish deputetëve është e zavuruar në momentin ligjor. Në këtë moment,
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vetëm një kompetencë atë për të vazhduar me listën. Dhe për të vazhduar me listën duhet të plotësojë një sër procedurash paraprake përpara se të miratojë me vendimin mbledhje. Njëra nga këto procedura dhe më e rëndësishme është plotësimi i formularit të dekriminalizimit, por për sa i takon kandidatëve të cilët janë njoftuar zyrtarisht nga KQZ-ja, siç janë njoftuar edhe ne si subjekt politik, jemi të bindur që kjo procedurë nuk do të vijojë, pasi këta kandidatë përveç se kanë dorëzuar, do të dorëzojmë tani dorëheqjet e tyre të parevokueshme, si dhe kanë shprehur vullnetin e tyre për të mos vijuar me asnjë procedurë tjetër lidhur me zvendësimin e mandatit të deputetëve që ikën, nuk do të dorëzojnë ashtu në të njëjtën mënyrë dhe formularin e dekriminalizimit. Çka në kuptim të procedurës nuk do të vijojë përse. Ka kandidata ndarë të cilët nuk janë njoftuar zyrtarisht nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe për interesat e lëshkuesve që na ndjekin. Sa është lista e cila vazhdon edhe pas jush dhe sa prej atyre ju i dini tashmë keni besoj një kontakt me këtë grupacion, kanë refuzuar t'ju bashkohen në vullnetin tuaj politik për të mos pranuar as mandatet e tjera të cilat janë listë pritje. Atëherë mund të them, sepse për sa i përket shifrave ato janë bërë publike nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe nuk besoj që është objekt interesi i teleshikuesve, por çka përbën objekt interesi në këndvështrimin tim dhe ajo çka mund t'ju konfirmoj është që asnjë nga kandidatët e Partisë Demokratike që rezultonin në listat e Partisë Demokratike, pra nga kandidatët vijues përveç ish deputetëve, nuk ka refuzuar që të dorëzojë mandatin. Rastet të cilat u përdorën janë përmendur edhe më parë publikisht për individ të saktuar, të cilët vinin nga radhët e disa subjekteve aleate ose individ të cilët që në momentin e fushatës së zgjedhjeve të vitit 2017 kanë shprehur vullnetin e tyre për të mos qenë pjesë e listës së Partisë Demokratike, po për të qenë pjesë e një liste tjetër, në rastin konkret Partisë Socialiste, siç është bërë i njohur publikisht edhe rasti i një personi i cili është në listë dhe i takon të marrë mandatin e deputetit, nuk janë persona që vinë nga radhët e Partisë Demokratike, nuk kanë pjesë e listës së Partisë Demokratike. Pra, vullneti politik, vullneti i organeve më të larta drejtuese të Partisë Demokratike, siç është kryesia, Këshilli Kombëtar, që kanë miratuar me vendim unanim dorëzimin dhe djegjen e mandateve, nuk është shkelur nga asnjë antar i listës i Partisë Demokratike. Megjithatë, nëse flasim për ish deputetët, nëse mund t'i quajmë kështu në këtë moment, kemi akoma nuk e kemi një kapitull të ezauruar. Është zonja Hajdari, e cila po konsultohet me strukturat ndërkombëtare dhe nuk ka dhënë ende një përgjigje. Nuk mund të shtoj asnjë më shumë nga ajo çka ka bërë vetë publike zonja Hajdari, e cila në këtë moment akoma nuk është shprehur lidhur me mandatin e saj. Ashtu si edhe ju, edhe neve jemi në pritje të vendimit të zonjës Hajdari. Zonja Hajdari besoj është e njohur, jam i sigur që është e njohur me vendimet e organeve më të larta të Partisë Demokratike, me vendimin politik të Partisë Demokratike dhe mbi të gjitha me vullnetin popullor që ka imponuar Partisë Demokratike si partia më e madhe opozitës të mbaj këtë qëndrim. Në këtë moment secili merr përgjegjësitë veta sipas pozitës, sipas funksionit që i takon dhe bën zgjedhjet që duhet bëj. Megjithatë, për te procedurave për cilat ne folëm deri në këtë moment, momenti politik është krejtësisht i paprecedent me cilën ne nuk kemi njohur me një realitet të tillë më parë, duke se ishte një moment i beft, cilën nuk e priste askush, djegja e mandateve. Sa e vendosur duket Partia Demokratike për të vendosur për realizimin e objektivave që ka paracaktuar, zgjedhjet parakoshme dhe largimin e këtij kryeministri? Partia Demokratike është më e vendosur se kur në momentin që ka marrë këtë vendim, sepse ky vendim, ashtu siç kemi thënë dhe publikisht, është një rrugë pa kthim. Është një vendim drastik, është rruga e fundit që i ngelej opozitës, jo vetëm për të sensibilizuar partnerët tanë ndërkombëtar dhe kushdo që e monitoron situatën politike në Shqipëri, por edhe për të marrë vendin që i takon në panoramën politike, për të refuzuar të bëhet pjesë e një fasade, e cila fillon që nga parlamenti dhe zbret edhe në nivelin më të ulët të qeverisjes, dhe për të marrë përgjegjësitë që i takojnë, si partia më e madhe opozitës, për të qenë bashkë me popullin, për t'i prirë popullit në këtë revolucion që ka nisur, e cili mund të përfundojë vetëm në një mënyrë, vetëm me zgjedhjet parakoshme, vetëm me ikjen e këtij kryeministri dhe me miratimin, le të themi, të një qeverie kalimtare që të miratojë disa rregulla loje, rregulla loje të cilat duhet të fillojnë me garantimin e rregullave dhe standardeve për zgjedhjet. Ne jemi të bindur se ne jemi alternativa, jemi të bindur që ne kemi një program i cili zgjidh shumë nga situatat të cilat rëndojnë në vend sot aktualisht dhe me disa rregulla loje të cilat garantojnë disa standarde zgjedhore, ne hymë në zgjedhje dhe i fitojmë. Megjithatë, ju jeni të bindur, faktori ndërkombëtar nuk u duki atill në qendrimet dhe apelet që bëri për dyja palët dhe kryeministri Rama vjen të jetë indiferent, pavarësisht se ditën e sotme ka dërguar një lloj sinjali nga samiti i diasporës që duhet të uleni dhe të flisni. Duket sikur po ju tërheqni drejt një marrëveshje tjetër, si ajo që kemi parë në 2017-ën. Unë besoj që asnjë kryeminist nuk mund t'i lejojë vetes luksin që të jetë indiferent përpara një zëmërimi kaq të madh popullor, përpara një situate krize
në çdo sektor të jetës, duke filluar që nga ekonomia dhe duke përfunduar në krizën më të fundit dhe më aktualen që është kriza politike, pra nuk besoj që asnjë kryeministër normal i një vendi normal mund t'ia lejojë vetes luksin që të jetë indiferent. Kështu që nuk besoj që edhe kryeministri, pavarësisht asaj çfarë përpiqe të shesë për opinionin publik, është indiferent ose është kaq i sigurt në veprimet ose në atë çfarë po bën. Përsa i përket rrugdaljes, neve për të ulur në një tryezë me ju, sa gatishmëri do të gjej? Neve e kemi artikuluar që ka vetëm një zgjidhje. Në vetvete zgjidhja që ne kemi artikuluar presupozon që të arrihet në një marrëveshje, por jo marrëveshje negociat ose siç rëndom mund të quhet pazar, pra duke u referuar me konotacion negativ asaj çfarë ka qenë marrëveshja e vitit 2017. Sepse të tilla eksperienca kemi parë në ndar të paknaqshëm dhe ju. Por një marrëveshje me disa standarde, të cilat neve i kemi artikuluar. Pra për ne marrëveshje është marrëveshja për shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme, marrëveshje është marrëveshja për krijimin e qeverisë kalimtare që do të garantojë disa rregulla loje. Sigurisht, nëse kjo quhet marrëveshje, kjo është marrëveshja e vetme e cila mund të arrihet nga ky kryeministër me opozitën e sotme, e cila, siç e tham, është futur në një rrugë pa kthim. Do të kaso, si besoni se do të jepet fund shit blerjes së votës dhe ndikimit të administratës në zgjedhjet, të cilat kujtojmë se janë të dyja në krye të rekomandimeve prioritare të OSBE Odir pas zgjedhjeve të 2017-s dhe ju i keni dhënë shumë zë vazhdimisht, por si realizohen ato në praktik? Atëherë neve kemi dy qasje të ndryshme, janë pikërisht këto qasje të cilat na kanë ndarë edhe në atë çka jemi akuzuar nga majorancë ose nga kryeministri si forcë politike që kemi abandonuar Komisionin e Reformës Zgjedhore ose që kemi bërë pengesë për ta çuar përpara reformim në kodit zgjedhor për të dhënë përgjigje këtyre problematikave. Ashtu siç i ka konsideruar dhe OSBE Odiri dhe jo vetëm ata në raportin e fundit si pika shumë të rëndësishme, i kemi konsideruar dhe ne dhe kemi dhënë zgjidhjet përkatëse. Ndërkohë që neve zgjidhjet të cilat i kemi artikuluar dhe në platformën tonë që është bërë publike, kanë qenë konsiderimi si krim i rënd i blerjes dhe shitjes votës dhe futja e tyre, ndjekjes penale të tyre nën juridiksionin e SPAK-ut dhe Byrosë Kombëtare të Hetimit, duke i konsideruar këto organet e reja që propozohen të ngrihen si organet e vetme me integritet të mjaftueshëm, me burime financiare të mjaftueshme dhe me pavarësi të mjaftueshme për t'i ndjekur në çfarëdo lloj detaje që këto verifikojnë, në çfarëdo lloj niveli, pra që nga niveli më i ulët deri në nivelin më të lartë të politikës, që do të ishte një garanci. Ndërkohë, deri më sot dhe në draftin e propozuar zyrtarisht nga majoranca e sotme, këto probleme kaq kardinale që shqetësojnë zgjedhjet në Shqipëri propozohet që të zgjidhen nëpërmjet një vetë deklarimi të kryetarëve të partive, një firme që duhet hedhë dirama në cilën publikisht zotohet që të mos blej vota. Që në këtë moment, që është qesharake, jo vetëm për ne, por për socialistin më të thjesht, jo demokratin më të thjesht, për shtetasin më të thjesht, për socialistin më të thjesht. Pra, njerëzit që kanë ngritur në sistem shitblerjen e votës, të zotohen publikisht me një vetë deklarim që nuk do blejnë më vota. Sigurisht kjo është qesharake dhe sigurisht kjo demonstron fare mirë se cila nga palët e ka seriozisht adresimin e këtyre problematikave të rëndësishme, siç është shitblerja e votës. Sot i kaso, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit juve për ftesën. Jemi sërish drejt për drejt nga studio editarit dhe nga ekrani A2 CNN për të ndarë bashkë tjera informacione, do mbetemi tek zhvillimet nga arena ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara ofrojnë $1 milion për çdo që do t'jap informacione mbi djalin e ish kreut Al-Qaidas, Osama Bin Laden, Hamza Bin Laden. Si pas zyrtarve, po e afirmon veten si lider i grupit ekstremist. Mendohet se i riu gjendet në kufirin mes Afganistanit dhe Pakistanit. Gjatë viteve të fundit, ai ka publikuar mesazhe audio dhe video përmes të cilave u bën thirrje ndjekësve të grupit të sulmojnë Shtetet e Bashkuara dhe aleatët perëndimor në shenjë hakmarrje për vrasjen e të atit. Hamza Bin Laden, i cili besohet jetë rreth 30 vjeç, u konsiderua një terrorist nga Shtetet e Bashkuara 2 vite më parë. Departamenti Amerikan i Shtetit i bëri të ditur se ishte martuar me vajzën e Muhamed Atla, pengmarrësi i një prej 4 avionëve komercial që u përdorën për sulmet në kullat e World Trade Center. Ndërsa Korea e Veriut përgënjeshtron Donald Trump për shkaqet e dështimit të samitit të Hanoit. Regjimi komunist bëri të ditur se nuk ishte kërkuar heqjen e të gjitha sanksioneve ekonomike, siç tha presidenti amerikan, por vetëm lehtësim të pjesëshëm. Në këmbim do të mbyllte kompleksin kryesor bërthamor. Korea e Veriut i mohon pretendimet e Donald Trump se kishte kërkuar heqjen e plotë të sanksioneve gjatë samitit të dështuar të Hanoit. Ministri jashtëm i Koresë Komuniste Ri Yong-ho foli pas përmbylljes pa marrëveshje të bisedimeve mes Kim Jong-un dhe Donald Trump.
Si pas ti, numri një i Penjanit kishte e kërkuar vetëm lehtësim të pjesëshëm të sankcioneve në këmbim të mbylljes e kompleksit kryesor bërthamor, atë të Yongbyon. Ministri jashtëm i cilësoi si realiste propozimet e Koresë së Veriut. Ky propozim ishte hapi më i rëndësishëm drejt denuklearizimit që ne mund të ndërmerrnim në fazën aktuale të dialogut, duke konsideruar edhe nivelin e besimit mes Koresë së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara. Ai u tha gazetarve se Penjani kishte ofruar gjithashtu të ishte dorë nga testimi raketave me rreze të gjatë veprimi. Kjo sipas zyrtarit koreano-verior ishte një mundësi që vështirë se do të përsëritej. Ne i qëndrojmë parimit ton dhe propozimet nuk do të ndryshojnë kurrë, edhe nëse Shtetet e Bashkuara do të propozojnë sërish negociata në të ardhmen. Nuk vonoi reagimi i Shteteve të Bashkuara, sekretari i Shtetit Mike Pompeo përsëriti se Korea e Veriut kishte kërkuar shumë qartë heqjen e plotë të sanksioneve, diçka të cilën nuk ishin të përgatitur t'ia ofronin. Do të kalojmë në sport dhe mbetemi tek lajmi i ditës, derbi Tirana dhe Partizani. Ata luajnë sot ndeshjen e shumë pritur të kryeqytetit, një përballje që vlen më tepër se 3 pikë. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin tonë Erald Kodheli, i cili do të na jap pak më shumë informacione për situatën në momentet që ne flasim. Erald, mirë se vjen në këtë komunikim. Mirë se u gjeta, vlen më tepër se 3 pikë absolutisht, sepse ky është dueli i përjetshëm. Derbi është sfida ndërmjet dy skuadrave, dy prej emrave më të mëdhenj të futbollit shqiptar, por mbi të gjitha është edhe sfida ndërmjet tifozërive. Është një sfidë e cila mund të vendosë fatet e kampionatit për sa i takon Partizanit dhe pretendimeve të të kuqjve për titullin, por edhe Tiranës për t'u larguar përfundimisht zonës së rënies nga kategoria, për t'u ngjitur disi më lart, por pse jo ndoshta edhe për t'i prishur punë rivalëve direkt. Megjithatë mund të ndjekim edhe atë që kanë thënë trajnerët përpara kësaj sfide, duke e nxehur disi edhe atmosferën. Kryeqyteti ashtu si e gjithë kategoria superiore mbajnë frymën. Është koha e derbit. Tirana dhe Partizani bëhen gati për të zbritur sërish në fush. Ky do të jetë dueli i tretë i sezonit, por sfida mund të rezultojë vendimtare. Partizani duhet të mendojë për titullin e pritur për çerek shekulli me trajnerin Gega që nuk e pranon kompromisin të humbas derbin dhe të festojë në fund të sezonit. Kam dëshirë të fitoj derbin. Pasaj në tërmet javë, të mëndojme për kampionatit, para për logari, po gjithë fokus, gjithë energjit dhe jenë me Tiranën, pasaj në do shikojmë rana. Bardhë e Blut luajnë për të gjetur fitoren e cila mungon prej 5 vitesh. Suksesi në derbi është kthyer në objektivin e kampionatit me trajnerin Mema që nuk i kursen deklaratat pikante. Ka fituar me ekipet e krehut, pra duke përfshirë që Vlora, Kuksi, Skënderbeu e fundit, edhe Partizani kanë ngelur pa u thyrë. Shpresojmë ta thyejmë dhe Partizanin. Tifozëria e Tiranës ka fituar gjithsesi kundrejt tifozërisë Partizanit, por që ndeshja në fushë ka dalë keq. Edhe pse në radhët e Partizanit kanë bërë të pamundurën të evitojnë polemikat para ndeshjes, batuta erdhi nga mesfushori Bruno Telushi. Ne nuk e mendojmë fare humbin. Inshallah e zgjidh Alban Hoxha. Për mua janë gjithë njësoj, si unë, si Albani, si Mala, gjithë. Ku shënoj, e rëndësishme është 3 pikë. Derbi Tirana-Partizani do të luhet këtë të premte në stadiumin Selman Stërmasi duke nisur prej orës 18:00. Erald, ti tashmë je pozicionuar në stadium dhe duket se lëvizjet vetë se ka nisur. Çfarë po ndodh aktualisht aty? Në fakt tashmë po bëhen dhe përgatitjet për atë që do të jetë një prej spektakleve më të mëdhenj të kësaj sfide nga ana e dy tifozërive. Është tifozëria e Tiranës, e cila faktikisht, duke qenë se Bardhëblut janë një skuadër prica, do të kenë të gjithë këtë tribunë që shihni pas meje, duke nisur nga G2, G1 për të vazhduar me tribunën F, tribunën E, D1 dhe D2, aty ku qëndrojnë edhe fanatiksat. Tifozat janë të angazhuar në stadium për të bërë edhe përgatitjet finale për koreografinë, e cila duhet theksuar se është mbajtur e fshet në mënyrë absolute, përveç një grupi shumë të ngushtë njerëzish, askush nuk e di se çfarë do të ndodhë dhe çfarë është përgatitur për të ngacmuar rivalët e përjetshëm. Këto janë përgatitjet finale, por e garantuar është që do të jetë një spektakël absolut, sepse gjithmonë kjo sfidë ka dhuruar imazhe spektakolare në tribuna.
Erajt, me gjitha të duket se do të ketë edhe zhvillime historike në këtë takim transition për futbolin shqiptar, apo jo? Absolutisht, Alba, jo pa qëllim jam zhvendosur pikërisht në këtë pozicion, ndodhemi në pozicionin pasportës, këtu për herë të parë në historinë e futbollit shqiptar, një arbitër e femër, bëhet fjalë për Emanuela Rustën, do të qëndroj si gjyqtare e zonës. Ky është një zhvillim historik, kjo arbitre është e para femër në Shqipëri që ka marrë stemën e FIFA-s, deri më tani ka drejtuar në futbollin e femrave, por edhe në futbollin e meshkujve mbi të gjitha në nivelet e ekipeve të rinjve. Së fundmi, gjatë muajit shkurt, ka arbitruar edhe takimin ndërmjet Vllaznisë B dhe Partizanit B, dhe për herë të parë, kjo gjyqtare femër do të përfaqësoj klasën e arbitreve femra në Shqipëri, të cilat tashmë duhet theksuar që janë të shumta, edhe në kategorinë superiore, ajo do të jetë gjyqtarja e zonës për çdo rast të dyshimit që mund të ndodhë brenda harkut të 16 metrave. Herald, unë të falenderoj për atmosferën që solle pakor para kësaj ndeshje dhe për ballit transhishme, sigurisht që do kemi komunikime tjera bashkë për të parë dhe ecurinë dhe rezultatin e shumë pritur. Ne do të mbetemi me informacionet nga sporti, gjithashtu tek sukseset e kuqezimeve të Cristian Panucit, të cilat duket se nuk kanë të ndalur në kampionatet europiane të futbollit. Sokol Cikalleshi, së bashku me skuadrën e tij, ja dolën të kualifikohen në gjysmëfinalet e Kupës së Turqisë. Ata mundën sërish rivalet e tyre Kasim Pasha këtë herë me rezultatin 2-1. Sulmuesi nga Kavaja ishte protagonist në duelin e parë, atje ku arriti të shënoi 2 gola mjaft të rëndësishëm. Në duelin e kthimit Cikalleshi u aktivizua për 63 minuta, pasi u detyrua të lërë fushën e lojës për shkak të një dëmtimi. E ndryshe nga Cikalleshi, Armando Sadiku nuk ka mundur të gëzojë teksa Lugano është eliminuar nga Kupa e Zvicrës në çerekfinale. Skuadra e Bomberit Kuqeziu mund 3-2 nga të hundë duke i dhënë fund aventurës në Kupë. Ndryshe nga kampionatet e tjera, në Zvicër ndeshjet zhvillohen me eliminim direkt dhe jo në dy takime. Sadiku ishte titular për gjatë 90 minutave në humbjen e Luganos. Ndërsa Valencia i bashkohet Barcelonës në finalin e Kupës së Mbretit në Spanjë. Skuadra e trajnerit Marcelinho ja doli të mposhtë Real Betis që humbi mundësinë e artë për të luajtur finalen në shtëpinë e saj. Pas barazimit 2-2 në ndeshjen e parë, Valencia triumfoi me rezultatin minimal 1-0 në shtëpi. Ishte sulmuesi Rodrigo ai që dhuroi të tijve biletën e finales me golin në minutën e 56. Finalja e Kupës së Mbretit mes Barcelonës dhe Valencias luhet në stadiumin Benito më 25 maj. Sergio Ramos do të mungojë në dy ndeshjet e ardhshme të Realit të Madridit në Champions League. UEFA ka vendosur të dënojë mbrojtësin spanjoll për shkak të kartonit të verdhë të marrë me vedije në ndeshjen ndaj Ajaxit. Ramos u ndëshkua qëllimisht për të shmangur një mungesë të mundshme në fazat parësardhëse dhe kjo për shkak të kartonave, por tashmë kartoni i qëllimshëm do t'i kushtojë edhe moshtrenjtë spanjollit në rast se Real arrin të kualifikohet. James Harden është një jashtëtoksor i vërtet. Ylli i Houston Rockets nuk njeh limitet, teksa ka arritur të realizojë plot 58 pikë dhe 10 asist në fitoren e rëndësishme 121-118 ndaj Miami Heat. 29-vjeçari nga Kalifornia shkruan sërish faqet e historisë së NBA duke barazuar rekordin personal të vendosur para 2 muajsh në një ndeshje. Harden u theq këtë sezon Rockets në vendin e 5 në konferencën e Perëndimit. Është momenti të shohim tre zhvillimet kryesore të ditës në ditarin e orës 13. Mesazhe të rëndësishme në samitin e dytë të diasporës, kryeministri Rama tha se shqiptarët të bashkuar fitojnë, ndërsa kundër njëri tjetrit bëhen pengesë për proceset integruese. Presidenti Thaçi zotohet se nuk do të ketë shkëmbim territorish mes Kosovës dhe Serbisë. Shtetet e Bashkuara ofrojnë 1 milion dollar për informacionet lidhur me djalin e Osama Bin Laden. Hamza Bin Laden, i martuar me vajzën e një prej terroristëve të 11 shtatorit, po afirmohet si lider i ri Al-Qaidës. Tirana dhe Partizani zbresin sot në fush për derbin e kryeqytetit. Skënder Gega, trajneri i Partizanit, thotë se të gjitha energjitë e ekipit të tij do të fokusohen tek ndeshja me Tiranën. Ardian Mema dhe Bardheblut kanë marrë rezultate pozitive së fundmi në kampionat dhe do të provojnë të bëjnë të njëjtën gjë edhe me Partizanin.
Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkëndajemi këtu, ju vjoni qëndroni me ne.